Me. Va rom sen. Me akava so akana beshava anglal tumen. Sem kotar gangeske naba thai e lumbardeske chave. Ay, romale. Po, bash me emën edhe mbi emër Kutjim Pacaku. Rom nga Prizreni, si fëmiri, si fëmi, shokët e mi çdo herë vraponin pas topit. Edhe unë kisha dëshirë të vrapoja pas topit, por më besoni më së përmi vrapoja pas orkestrave muzikore ku bëhen në lagjën tënë. Këtë vogla lindin edhe mes të vajzave në rinin time, por kjo e muzikës e kishte një vend të posaçëm. Si mos të më këndohet, e mos të jem i gëzuar sot. Kur në krah mbaj buktën grohta valj, për të gjithë ata që më presin në shtëpi. Nëna, gruaja, shtatë fëmijë. E nesër, Zotë është i mos. Një varë në semas bas parno, vasho parne, ama një qa qes kalo, vasho kale. E, kështu fiduan gjatë studimeve të mija edhe poezitë, para që unë i kisha ndorë një mbështetje, shtytje prej tetës Lili, e ndjera punonte në bibliotekët e qytetit e cila ma preferonte Lorkën. Më fletë, preferonte ta lexoj Lorkën, Federico Garcia Lorkën, ta lexoj Rabindranath Tagore, Mika Antiqin e kështu me radhë, të cilët më të vërtet ngelen në gjoksin tim si medalje të tyre. Alum numaj të davë të menge në save poezie, taj të mendar të lavë aplauzo. Ake o doboromi si mange bas, të hakjarav mandë. Allo shalom. Shpirti i romëve është liria. Kudo që të jenë, është liria nëmër një. Ata përbohen ka një elemente përbërse në poezi nga zjarin, nga ujë, nga dashurie. Edhe kjo dasë më mori fund. Ham e pimë rrës zjarave tona me aqë sa në ka dhënë Zotin. Bërshës të jenë.